Trupi i Gjeva i rëndohit nga Klosi, viktimës së parë që u shënua nga përmbytjet e së martës, ende nuk është gjetur, edhe kërkimet gjithë kësaj të mërkure rezultuan të pasuksesshme. Por familjarët hedhin dyshime se ngjarja nuk ka qenë aksidentale. Nuk është ndjenjë në ujt e rrethshëm, nuk është ndjenjë që ta batoj një makinë 3 tonë shebosh. Nuk kam besim, derisa kanë një makinë atje, i ka ca arsye dhe ekspertohet nëse dun, edhe të kontrollojnë telefonatat që janë bërë përpara se sa biten ujë. Por një ditë më parë, vetë ministri Brendshëm Sajmir Tahiri deklaroi se ndoi, ignoroi apelin për të qëndruar larg shtratit të lumenjve. Ka neglizhuar thirrjet e vazhdueshme të emergjencave civile, të institucioneve përkatëse, të policisë, të ministrisë punëve të brendshme për të shmangur, për aq sa është e mundur, lëvizjet e panevojshme. Ka kërkuar të kaloj lumin me makinë. Është të gjitha në zhvillim e sipër dhe në hetim e sipër. Sipas informacioneve zyrtare, 43 vjeçari Gjevair Ndoi, banues në fshatin Plani Bar të bashkisë së Klosit, dyshohet se u rrëmbye nga rrjedha e lumit mëngjesin e së martës, teksa kthehej me mjetin e tij për në banesë pasi kishte transportuar një punonjës pranë një hidrocentrali. Familjarët apelojnë për ndërhyrjen e Ministrisë së Mbrojtjes në kërkimet për gjetjen e trupit.